Të shtënat me armëzjarri kanë prishur qetësinë e mbrojmës së të dielës në Tiranë. Banorët të rrugës së Kavajës në zonën pranë shparkut të autobusëve kanë sinjalizuar policinë në rreth orës 18 se është qelluar me armë. Policia e mbritur në vendin e ngjarjes konfirmoi gjetjen e katër gëzojave. Policia deklaroi se personat që kanë qelluar ndaj një lokali kanë qenë duke lëvizur në këmbë. Nga të shtënat janë thyer xhamat e lokalit, si dhe është lënduar lehtë në ballë një person, i cili sipas hetimeve paraprake nuk ka qenë shënjestër ndonjë atentati dhe ndodhej rastësisht në lokal. Dëshmitar okular të ngjarjes, persona që kanë qenë në lokal, por edhe kalimtar të rastit dhe banor të zonës, janë marrë në pyetje nga policia për të zbardhur motivet dhe rrethanat. Hetimet për këtë ngjarje janë ende në zhvillim. Të shtonat me armë në Tiranë vijnë pas disa krimeve të rënda të regjistruara në kryeqytet Durrës, Kruj e Fier këtë fillim viti.